Er heeft een tante te akkoord. Nie oor stiemen jy natuur. Bie en grie hem brenda te. E brenda me digesti. Ti gonfel, ti kenje bren. Nuk është urejtje, nuk është dashuri. E strukur vetmi, vlemën ta me shumë behi. Ti më thur, gjithmon do jem afër teje. Do ecim bashk rrugëve të gjata, ti je me mu. Vesh ti e din unë sa të du, ku je me mu. Gjithmon do jem afër teje, kur bëm ftoftë në ambronata, ti je me mu. Vesh ti e din unë sa të du, kur je me mu. Ti ke frikë të shohësh qiellin, e kur bjen nata të jesh vetëm. Dritare e predjeli, e pak shqit shuaj të tjen. Ti kun fel, ti ke një brej, nuk është urejtje, nuk është dashuri. E strukur vetmi, zemrën ta në shkum dhe hi. Ti më thun, gjithmon do jem afër teje. Do ecim bashk rrugëve të gjata, ti je me mu. Veç ti e din unë sa të du, kur je me mu. Ti më thun, gjithmon do jem afër teje. Kur bëm ftoftë në ambronata, ti je me mu. Veç ti e din unë sa të du, me musa të du. Përshëndetje të dashur telespektatorë, nisim këshu edhe këtë puntat më të rrethë emisionit Pastel. Jon, ajo që më la për shtypje, se ka që vajtue shumë vëlla? Po pse jo? Okej, do shkoj dulem pak afër Jonit, se e din të dashurit shikues se unë nuk rri dot po ngasmuar pak me Jonin. Joni, pse ka që vajtue shumë vëlla? Po ç'ne kjo punë? Do një ditë me cim, do një ditë me vajtim, si jetë. Është të shtjesht muzik, këng, apo ishte diçka që të ka bërë të këndosh të këng? Jo, thjesht këng. Thjesht këng, okej. Me qenë se po këndoje unë të du, unë së du, e kem plan martohesh la? Jo. Jetë të ajisë? Njëherë, jo. A jetë të ajisë këshua, apo jo? Pak, jetë të ajisë. E di pse, jo më kota përmenda martesën, sepse ajo që farë ne do të flasim sot, është një libër digital. Këndë gjuar libra që nëzjerë njërësit? Po, pati. Kësa e ra dhe kanë zjerë edhe libër për Dasman. Imagino, shkron aty... Për ne, tani... ku ka fi libra. Imagino, shkron aty në një pjesë të caktuar, tani hala duhet dali ta marri valën, gjëse po përshaka. Nuk ka një gjithë të tjilë. Por, ajo që farë do të flasim e shumë interesante, sepse ka të bëj me një libër, i cili përmbledh se si duhet të organizohet një Dasëm. Jo më kotë pyeta, tani uroj që ta gjesh nusen, jo t'i këndosh më kështu të dua së dua. Edhe librin ta sugjeroj unë ku ta marrësh. Se për çfarë libri bëhet fjalë, do vi e ftuar në studio që t'na tregoj. Ajo është Donika Miftari, shkruesja e këtij libri. Unë e ftoj Donikën që t'na vinë në studio. Mund të vish Donika? Mirë se vjen. Okej. Mirë se erdhe. Si je? A je mirë? Atëherë mund të ulesh? Të akomodohesh? Atër, Donika, për një dasëm perfekt dhe të flasim, apo jo? Si e, Donika? A je mirë? Kjo si kalone? Mirë, falem dhe vetë, Donë. Falem dhe vetë për ftesën, është të knatë si të jam sot prezente në Maqedoni këto në Shkop. Të falem dhe vetë. Edhe me të regu rrët librit e më digital, edhe me njoftu gjithë shqiptarë ku do që janë. Të falem dhe vetë shumë ty që pranove të vish në studion e emisionit Pastel, dhe për gjitha ta që nuk e din, Donika ka ardhur nga Kosova, nga Lipjani, vetëm për të folur rreth kësaj që është interesante, sepse mu duk me të vërtet shumë interesante të shkruarit libër për një dasëm. Ne i dim gjithë
që dasmat e kanë atë zef punë këto, po vetë nuk jam martuar dhe nuk e di se sa e rëndësishme është që të bësh organizimin e dasmës. Kështu që ishte diçka që mendoj që ka nevojë për të dëgjuar, edhe normalisht kuptojmë se çfarë mund shkruaj personi për një dasmë. Unë e bëra me shaka, thash, ndoshta shkruan aty në momenti kur do hyn halla të marrin vallën në gjitha këto, po e di që s'ka asgjë të vërtet nga këto që thash unë. Jo, realisht, më ka shty se unë jam fotografe që 6 vjet në dasmat shqiptare, se më po thama ashtu dasmat. Me pak fjalë merresh me organizimin e dasmave, në pjesën e fotografisë, se të fotografike, po kemi pas dasma dhe jashtë shtetit Kosovës, dhe me thonë, sidomos Maqedoni, mjaft shumë. Ka pas shumë herë dasma që nuk e kanë bu organizimin, do me thonë qiftet, ose familjarët një organizim duhur, edhe për atë arsye më ka shty, do me thonë, për me shkru një liber edhe me ndihmu çdo qiftit që do të martohet, me ditë saksi se qysh me organizu dasmën, edhe se si ta planifikojnë që me pas një dasmë perfekte. Prandaj edhe emri librit digital është do me thonë një dasmë perfekte, që se cila nuse e ndërën dasmën e tyre perfekte, kështu që pa tjetër me siguri që ky liber do t'ju ndihmoj rreth planifikimit dhe organizimit të tyre. Tani me sa po kuptoj, një dasmën perfekte po e ka atë fjallën vetëm për dasmën e qifteve, martesave, nuk ka të bëjkë shumë e synet të diqka, ha? Jo. Me thënë, për synet, ju që doni të bëni synet dhe të merë një shembuj nga ky liber, hiqeni nga mendja. Pjesën e tortës e këto dhe mund t'i merrni, po flasim tani vetëm për ato që duan martuan, për çiftet. Do të ketë ndonjë këshill aty që t'ju ndihmoj rreth organizimit edhe pse është syni ti ose të jes, apo kanë atë xhexhet që i bëjnë. Mirë se pak a shumë dasmat janë të njëjta, po, thjesht hyn çifti ose hyn djali. Kështu, do kem mbajtur vazhdo po më çka. Ose me tufon. Atë Donika më thuaj nga të lindi ideja si fillim të pyes për ta shkruar një libër të kësaj natyre për dasmat. Realisht me qenë se thashë në fillim jam fotografe, isha me një dasëm në Kosovë. E përmende që rastet të caktuar, apor më thuaj një detaj që ndoshtë atë ka bërë më shumë që... Po, atë isha duke të atë regu, Valon, është një historie, një dasëme që one, ka me thonë, s'ka me arru kur njët, kur qifti kanë harru me porosit torten e dasëmës. Do me thonë, diçka që është... Imagino. Që 6 vjetë, në mujë me thonë që i kom kalun përmi, nashta, njëmi dasëma, edhe është një prej që aty në dasma që ka me mbet histori një jetën temë gjdo herë, kur qifti ka harru me porosit torten edhe kjo kanë ajo që më ka shty për me shkru një liber edhe më ndimu. Se shpesh herë gurbeqartë ose qifte që jetojnë jashtë qytetit Kosovës, nuk e din saksi se qysh më organizu dasmën e tyre, edhe shumë herë kanë pengesa edhe krejt munohen familjarët e tyre që ka në Kosovë më ndimu me organizim. E për atë arsye tash libri digital një dasmë perfekte do t'ju ndihmoj shumë herë më shumë për me organizu dasmën e tyre, dhe s'kan me pas nevoj me angazhu një familjar tyne me umarë me qështjen e dasmës. Kjo kanë ideja për shkak se ka dështu komplet ajo dasmë, edhe pse prapë s'kan pas të orte krejt familjar të preshin, kur krejt të orte kam e shku me ecë në shpe, po s'pa të orte, qifti vetëm balzoj. Nuk është si ju kujtua dikuj që të bëjnë një porosi mbëlsira të vinë në vend të tortës. Imagino, unë nuk mund të aperceptoj, dhe me thënë mund të aperceptoj që mos vinë usja brenda në dasmë, po torta mos të jetë, qifti realisht edhe ndoshta e kanë porosit tortën, por ka ndodhur diçka një gabim që turtja nuk ju ka ardhur atë. Me thënë torta nuk ishte, kjo ishte kryesorja, kishte, kështu që ajo kanë pse mund ka shty një arsye, edhe arsyeja më e madhe, arsyeja kryesore që më shënu librin digital një dasmë perfekte. Edhe tash ti gjatë kohës pandemisë kur u bllokum krejt shtetet e botës, po them, gjithë bota më pak fjalë. Po, është ajo koha e duhur që one me fillu edhe me shënu, me qenë se nuk ishmi duke punu diçka tjetër, edhe jo më kanë krejt kohën e lirë, edhe ajo kanë koha e duhur që one me fillu me shënu librin digital. Mund të na thuash çfarë këshilla shjep, nuk është pa tjetër në detaje, po të na tregosh për çfarë flitet në këtë libër, po, për dasmën e kuptuam, por këshillat caktuara për shembull. Ka këshillat ndryshme, duke fillu 12 muaj para se me u martu, deri në momentet e fundit. Do me thonë shkon me muaj caktuar se çfarë do të me bu një qift 12 muaj para dasmës tyre, deri në ditën e fundit. Edhe pasi që të martu, do me thonë ka prap këshilla, se që do të ndoshta mi falendru të gjithë dasmurë që ishin aty prezent. Do me thonë ka shumë këshilla të ndryshme që do të ju ndihmoj qifte për me organizu dasmën. Pastaj është buxhetin e kanë të gatshëm, është një listë e buxhetit në Excel, për quaj ashtu, ku krejt ata që e dojnë me ditë saksisht se sa po shpenzojnë për një dasëm, e kanë mundësinë mi shënu atë, edhe në mënyrë automatike, do me thonë ju kalkulohet vlera ose çmimi sa kanë shpenzu për dasëm. Pastaj ka këngë, është një listë tjetër me këngë, që ndoshta kishin pas dëshirë njërën prej aty në qiftit me bërë hyrjen,
janë, nëse zgaboj mbi 50 këngë shqip dhe anglisht, që unë javë kisha preferu çdo çifti, s'paku njërin prej atyre me përzgjedh për me bo hyrjen, apo prerjen e tortës, që është një çështje pak më romantike ashtu. Pastaj ka shablone të ndryshme, ideja se gjatë photoshooting, për shembull se si me pozu fotografitë edhe çysh me uni çiftet më të lira gjatë pozimit të fotografisë. Dhe shpesh herë valon në mbrapa kamerave që punojmë në stop e dim se është shumë lehtë, po me dalë para kamerës e kena shumë vështirë. Edhe çiftet në atë moment kur martohen, përveç që përjetojnë shumë stres edhe emocione, e kanë shumë herë vështirë me dalë edhe para fotografit, me fotografu. Po ne i bëj shumë të rahat shumë çiftet, më undi me mu se çdo herë të kesh të buhajgare me ta, edhe lirohen atë shumë që ato fotografi të kuptohet që kanë më mbet kujtim për të rjetë. Me qenë se përmende pjesën e kamerës, ti the që ke 6 vite që punon me kamera, po. Sa të vështirë ke që sot të gjindesh për para kamerës? Shumë vështirë është, po thëmë, na jemi mësu çdo herë mbrapa kamerës me punu, po para kamerës është shumë zorë me dalë. Po, kom nisë me umësu tash paka shumë. Êshtë kolaj të thua është njerëzve, shiko, drejtoj e këmbën këtu, bëj këtë, bëj atë. Po, edhe qdo herë e kena ato po, mendimin, që kam jenë me shiku, po të pas për asmish që jemi live, do të me shiku në kamera, kështë që në bashkëmi se dim. Po, të regona e sinqertë. Me qenë se the që ti bën njerëzve që të ndihen rehat për para kamerës, unë atë bëj ty të ndihesh rehat për para kamerës. Shumë rehat. Nuk është se ndihesh siklet. Po përjetoj emocione ose diçka jam shumë rehat sot këtu. Okej, zëre sikur janë kamerat e fikura komplet. Kështu që shumë mirë jam duke kalu. Okej, ajo çfarë desha të pyes rreth librit, sa kohë të mori ky libër? Që ta shkruash. Megjithëse realisht... përmendet që periudhën e pandemisë dhe kësa përmendet pandemia direkt nja, na del një dysh kështu në kokë se e dim që ka 2 vite që ka filluar pandemia. Po thuaj se një vit e 6 muaj kam punu me libër. Në muajin qershor libri, domethënë të vitit 2021 është përfundu krejt, mirë po me qenë se filloi sezona e dasmave aq shpejt edhe nuk kisha mundësi me lansu, edhe isha shumë të marr me termine që i kisha domethënë me klientat e mi, edhe nuk kam pas mundësi deri në muajin domethënë shtator apo gati në fillim të torit, kur e kam lansu librin digital. Librin fillimisht domethënë jam të jap falas komplet për krejt çiftet që dojnë me e pas këtë libër, nuk është që kam e pas pagesë. Librin mund me gjetë në Instagram Dasëm Perfekte, apo mund me më shënu mu privatësisht në Donika Miftari në Instagram, po gjithashtu do me thonë mund me gjetë edhe në web faqet donikamiftari.com. Do me thonë ku do që ata dojnë me marë librin, kanë plot mundësi. Tani, e përmendëm disa herë libri digital. Do me thënë që ta bëjmë të qartë për publikun ky libër, nuk është se nuk gjindet me... Nuk është i bëtuar, nuk gjindet në një gjendje fizike, le të themi, tjeti prekshëm, përveç se në për rjetë sociale, ose në rjetë sociale, falë, në përmjetë kompjuterit. Po, është ideja online. Më ka lindë valon me bo libër digital, për shkak se, në thash në fillim, shumë çifte janë nuk jetojnë në Kosovë. Edhe janë jashtë shtetit Kosovës, janë Zvicër, Gjermani, në Evropë, kudo që ata jetojnë. Edhe libri digital është shumë herë më lehtë për krejtë këta që kanë me u martu, me e pas në telefon, se sa me marrë një libër të botun. Arsyeja pse... Të cimi librin me vete këtu. Po, ata, për shembull, tash në këtë ko, ata, unë e kom shpërnda librin ma shumë se me qindra, po thamë kështo, që e kanë marrë klienta ndryshme dhe janë ndarë shumë të knaqë dhe ka shumë këshilla ndryshme që atyre pi ndihmojnë me organizimin e dasmës. Mirë po, në qovë se ata qifte ka nevoj ende, për shembol, për me pas haloma shumë një huri, ata mujnë me caktu një tërmen me mu, mujnë me kontaktu me Zoom, dhe me thonë që është meeting edhe me diskutu haloma shumë një ndihmu qifteve, bas eksperiences që kom pas na për dasma. Edhe përveç kësaj valon, libri digital është shumë e kom marë ashtu ma letë që kanë me pas kretë dasmort ose klientat ose pequj qifte që kanë mu martu, se në rast që jenë punë dhe ke gjysore pauzë, mund është me shfletu në telefon, për shembul, librin digital. Ndërsa në rast që jetu e pikafe, je veç vetë, prapë mund është me shfletu. Nëse jenë shpe pak para se me ra me fjetë, mund është me shfletu. E në rast që është libër i botun, ti gjithësysh dësh me caktu një kohë veç për librin, se s'mon është ka që kanë me marrë me vete. Dhe me thonë, kjo kanë ideja jem, edhe arsyja që pse me qenë një libër i bëk, dhe me thonë, një libër digital, se sa një libër i botun. Edhe ta shtu e di që teknologjia është darë është po rejtët, ma shumë e ma shumë, kështu që ma mirë me pas në telefon librin. One e kam ma dje këtu në telefon, dhe me thonë, është tanë kamera mundet paka shumë me u fokusu, po, edhe me tregu se spedi saksisht në cilën kamerë të vendose. Okej. Okay. Te kamera atje, te numër 1, kamera numër 1. Mujnë me po pak a shumë do shta se si duhet. Vetëm lëvizë pak ma vash. Në regull, pasi... Okej.
Do më thonë, fillimisht është hyrja e librit. Pastaj, do më thonë, është ka këshillat edhe këto deri kur të arrim, se është pse duhet të planifikojmë dasmën, për shkak se në rast që nuk planifikojmë dasmën, është e kuptueshme që edhe mund të marrë deri tek dështimi i dasmës tju. Është për shembull 12 muaj para dasmës, e është deri në 3 lëvizje pak më shpejt ashtu. Është për shembull 1 deri në 2 javë se çfarë duhet bërë para dasmës. Para përgatitjet, realisht një dasëm e dim që s'mund të organizohet brenda një javë ose brenda një muaj. Unë thash të valon bile. Gjithmonë shkon 1 vjet, 2 vjet, mos themi punë të grave, një herë janë nisin 10 vite përpara. Nisin 10 vite përpara. Dinë edhe me lyp shumë janë kërkuese nisin. Të pyes tani se unë ngasmova për pjesën e hallat para vallës dajet. Ka këshilla kësaj natyre? Që ta zakonisht na jena shumë kena të lidh shqiptar për shembull me hallat, me dajet edhe çdo herë nëse doja, zakonisht ose më i madhi thotë që shto ka me u bo, pa tjetër që duhet me dëgju. Mirë, po tasht, mas shumë ti sa, unë e kom vrejt kovit, këto 2 vitet e fundit, janë ato nuse që vendosin që ka dojnë me pas në dasëm. Edhe realisht menoj që e kanë shumë e drejt, për shkak se dasëm është e dhëndrit edhe i nuses, nuk është ase halës, ase dojve. E kështu që mendoj që çka duin çifti me bun dasëm, duhet me kanë pa tjetër e tyre. Mirë, po nuk është që, për shembull, nuk marrin këshilla edhe prej familjarëve ose dikush më herët çka ka pas në dasëm. Po tasht, edhe shumë herë nashna e ke vrejt edhe vetë që shumë publikojnë dasmat, ato që bojnë organizim pak ma të bukur në dasman e tyre, i publikojnë apër jetët sociale. Edhe shpesh herë, tashtë ata që kanë mu martu, po janë nisin me ullumtu, se që ka me bojnë dasën, që me pas një dasën perfekt, edhe dasma e tyre me umbajt mend për shumë e shumë vite. Edhe po bojnë, do me thonë, si lojrë, ata që kanë fillu me bojnë apër dasëm, që mësme qenë dasma, nështë gjatë gjithë kohës veç valzem, se shpesh herë edhe dasmurt po lodhen në stop 3-4 orë të vallëzu. Vesh në kohë darkë kur të nalen, e tash kanë filluar me bëu edhe disa lojra interesante na për dasma ose mes çiftit pyetje, domethënë edhe përgjigje që ja u bën këngëtari, e po bëhen pak më interesante se sa herave të tjera. Herat e kaluara nuk janë më ashtu të rëndomta si dasma, po, thjesht vallëzu vallëzu ata edhe shpi. Po, janë dasma shumë më moderne. Po pa tjetër që do të e kanë edhe një pjesë tradicionale, kur janë tupanat, për shembull ose kur qifti veshët me veshje valtare, diçka, me veshje komptare, edhe do me thonë nuk po mungon asesi, as pjesa e, do me thonë, një, kur është një dasëm tradicionale, kur ka tupanat, veshje tradicionale, po shumë a shumë ta shenë të shku me pas një dasëm ma moderne. Do një kam thoi, si u prit nga tafërmit dhe të familjarët, kur the që të shikot anis se kam darë mendjen dhe shkruaj një liber për dasmat? Pa tjetër që një shumë krenar me mu, edhe vazhdojnë tjenë krenar me mu. Të thamë diçka që shiko se nuk është punë e kolajt, këtë meresh me dasmat e botës. Do të hidrojnë halat e dhëndrit x, y, këtë jonë. Jo, realisht, më kam përkra gjatë gjithë kohës shumë, edhe pa tjetër që me ta jom sot këtu ku jam. Kështu që pa i pas atas kësha mujtë me veçen këto. Edhe më kam përkra gjatë gjithë kohës edhe pse puna fotografe, sidomos në Kosovë, shumë vështirë valon. Jo ndoshta vesh në Kosovë, po ku do qoftë edhe në botë, po cekja ashtu. Është për shkak se valon dasmat kuptohet që fillojnë ora 7 dhe përfundojnë 2-3 natës. E shpesh herone kur shkojnë shpi 5 mëngjes, 6 mëngjes, ose ndodh që familjarët e mi, sa ka dasma, nuk om shohin heq, se jam gjatë gjithë kohës vesh të punu. Po prapë se prapë e din që jam të bu matë mirën të hem të mundshme. Matë mirën të hem të mundshme, së diskutohet. Tani, sa i përket pjesës dasmave, ma do mendja, tani vetëm thjesht po e hes hipotezë, ma do mendja që kur ke filluar të shkruash dasma, ke shkruar normalisht në basa saj që ka qenë për para pandemisë. Po, dhe gjithmonë organizimin atë shkrimin e ke bërë në kuadrë të asaj që farë ke parë më herët. Sa ka ndikuar pjesa e pandemisë, ja, shkrimi që ke bërë, një pjesë e mirë atyre të duhet përmirësohen, një pjesë atyre të bjen ujë ndoshta, që të kesh një organizim pak më ndryshe tani në periudhë pandemie? Realisht, këtë vetë, do me thonë përveç që ceka që kam bërë shumë ndryshime, se kam pas gjatë gjithë kohës ndasëm të regova që kam pas për shumë lojra, e ma herët para pandemisë nuk është që i kam bërë. Edhe kam pas ndoshta ku qiftet me mendu se që kam e bërë ma shumë, ju ka japi mundësi se në vitin 2020 nuk kemi pas dasma fare, janë kanë bllokuar në prej shtetit. E tash ti kam pas mundësinë me e pa me ndryshu dasmën tyre, gjithçka më bë më mirë. Edhe po mendoj edhe po plus kjo pjesa e kanë fjalën tek distanca, rregullat. Tek distanca jo, s'ka pas diçka tek distanca kur gjë ndryshim. Nuk ka pas ndryshim. Jo, domethënë gjithçka ka qenë sikur herave të tjera. Edhe pse shteti në ora 1 ka bllokuar domethënë këtë vit dasmat në ora 1 të natës janë detyruar me mbyll dasmë, nuk është që ka pas ndonjë ndryshim diçka,
për shkak se edhe para pandemijës, prap dosmat një e gjys ose dë mas shumëti jam përfundu me musafir. Pastaj pjesa jonë që ne jemi në vetë mbrapa të bu pa isi familjarët e gjithë. Po familjarët e kupto që është ma shumë mirë, po edhe para pandemijës, edhe tash këtë vetë është prap e njëta se deri në ora një dosmat kanë zgjatë gjithë të hera shto. Nuk është që ka po të një ndryshim në shkanë. Dënika, se për këtë ti libri është gjithmonë gjëra që shkojnë në perfekcion e këshu, po në qoftë të se do ketë një loj ndryshimi, do ndryshosh po të njëtin libër ose mund të ketë një volim të dytë? Ndoshta mund të me pas një volim të dytë. Me qenë se ndoshta ata që e kanë marë këtë libër, dhe retashti nuk është që pasaj pasi që ata ta bojnë download, unë mëj me u kyqët në downloadin e tyre, në failin e tyre dhe me bu ndryshim, por mëj me pas, do me thonë, me bu një shkarkim të dytë prej librit. Edhe pse gjdo herë jam duke hulumtu se që kam e ndryshu në libër që mësë me qenë shumë e njëjtë mirë, po besoj që për kitë vetë do t'jetë kështu pastaj ta shumë vitin tjetër nëse do t'ketë ndryshime dhe pa tjetër që do t'i lajmëroj të gjithë. Se për këtë librit digital meret në telefon, pastaj po e njëti, mund shpërndahet shumë thjesht në për telefonat e tjera, po... Po, mund të shpërndahet, përveç kësaj... Ka ndonjë tip Chelsea, ose... Po, valon, dhe ishta më herët bële me cikë, po që këtë më dollë menç. Se, për shembul, më falë që po të ndërpres, për shembul e marë unë librin, edhe fitoha shpërndahet gjithë, dhe them, me le mëse blenit e Donika se e kam unë. Po, libri e ka një pasvart. Me thënë ka pasvart. Po, ajt që donë me shkarku librin me marë, pa tjetër qaj du të me kontaktu me dika prej stafi tonë. Edhe pasvartin do me thonë, na ja japim. Ndërso, në rast që e harram pasvartin, për shembul, aj mundet me na kontaktu prap. Po nëse ja dërgën do një familjarit tjetër, pa tjetër që du të mja dërgu edhe pasvartin. Se pa pasvart nuk mundet me u kysh në libër digital. Me thonë, kjo është ajo e vetëmja që ndoshta pa tjetër du të me pos komunikim kontakt me neve qaj person që e donë me marë librin. Po diri tashti ka esë shumë mirë edhe është njërë shumë e letë për me përdur librin digital. Se është digital, do me thonë kuptot edhe se cili ka një telefon mobil ose smartphone që e ka 24 orë në dorë, kështu që... E mund të hedhe në kompjuter, po të doj, po përse që më praktik është telefon. Po, për atë arsip, më praktike, përshka e treguva, dhe me thonë, fillem që ka do që tjetë, ose në autobus, ose edhe ndoshtë atë u pritë se ma furin e koqë, unë të me letë zonë, diska, kështu që... Vjen që të ndalojnë nga stacioni, stacion tjetër, duke parë dhe hasmën, o, thot, ajde, zbritë se diku stacioni. Atër, Donika, edhe njerë për fund, mund të t'ju drejtosh shikuesve, ju thuash në çfarë vendi mund t'a gjejnë këtë lloj libri digital. Mund t'jeni me gjejtë në, me më shënu, mu në Instagram tem, dhe me thonë Donika Miftari, apo në web faqën donikamiftari.com, ku mund me marë falas atë, apo edhe në Instagram dasën perfekte. Dhe me thonë me qenë se Instagramin është që e përdori pak ma shumë, po edhe në rrasë që dojnë edhe për mes Facebookut, edhe aty dhe me thonë mundën me na gjejtë edhe me... Gjithëherë e kena një mundësi ku ata mund me kontaktu me neve edhe për me marë librin digital. Shtu që ku dëshirojnë mjafton veç me shënu ndoshta emrin tem ose emrin e një dasën perfekte, ata munden me gjithë librin digital. Me thënë me pak fjalë për të gjithë ata që janë të interesuar, vlenë të theksoj që libri është falas. Po. Me thënë në qofë se duan që të kenë qasje në këtë libër ose që ta kenë të libër, planifikojnë të martohen ose planifikojnë të bëjnë një dhuratë të afërmit të tyre, e kanë falas si libër. E kanë falas si libër edhe përveç kësajna, mund me caktu një termen me mu, edhe në rast që dojnë akuma me pas ndoshtaj me ditë ma shumë idirët dasmës tyre, mund dhe mi me lani takim, me Zoom meeting, dhe me thonë edhe me kontaktu edhe me ju ndimu edhe ma shumë se sa ndoshta që ka në libër. Me thënë e ke njësër komplet virtualisht, në qoftë se nuk duan që të vinë dërinë në Lipjantë, të ju takojnë ose në Prishtinë, pa dyshim, me Zoom meeting kryen gjitha konsultimet me mjeshtrin e eventit. Pa tjetër që po, dhe për fotografi, se me qenë se unë jem fotografe dhe punoj që sa vite me qiftet, kështu që munden edhe për fotografi që ka do që të ka me më kontaktu, me më pyt, që ndoshta me undi edhe ma rahat qiftet, edhe pse nusët janë shumë atë rahat që me kure ka një femën fotografe, se sa një moshkull, se ndryshë është kur një femën një ndimon me fustan, e nësi shka një moshkull, garanturin vete kishë këshirë shtemë. Thjesht edhe një pyetje saj përket kritikave. Ke pasur në një kritik saj përket pjesës librit, librit, pra... Te pjekës sa e librit... Le të themi ati botimi digital, me qenë se nuk e kemi kështë fizikisht, po është... E-book, do me thonë. Jo, nuk kam pasur kritika, përveç se që më kam përkra shëshria mjaftë shumë. Ndërsa për punën që jam si fotografe, po. Se kur më kanë pon, ndoshta në sal të fotografu, me njerë ju ka shumë menja femës. Po thamë, në ashtë ankrejt Kosovën, nuk e di nëse jemi 10 femra fotografe ose jo.
Edhe në momentin që e shoj një femër të fotografuash me njëra jo, ku din femëra me kopë aparatin dhe. E me njëra është më kanë dozë disa erë kur në është adje nërdë ma kanë shiku punën atë për atë me shiku apo di me bu fotografit apo jo. Edhe... Realisht dhe fatë keqësisht këto paradgjikime i kemi në Balkan, qoftë Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, Serbi, ose ku dhe qoftë Balkan. Femëra atje janë shumë herë ma detajiste, në gjdo loj punë që e bujnë janë më detajiste. E le ma kur është punat e fotografit, kur kuptohet që se cila femër e manë telefonin të bu fotografi për veti, non-stop. Edhe shoqës vetë, për shembull, kur i bën fotografi non-stop, e kuptohet që femrat janë për fotografe, kanë synin shumë herë ma mirë se sa meshkujt. Se sa meshkujt, ha? Se onë shpesh herë edhe ndoshta... Shiko se po mos fidon. Onë shpesh herë kur i sho edhe ndoshta flok që i kanë ketë qiftet, nusja, po menoj shkoja prekja, regloj, ose kravatën moshkullit, ndoshta një moshkull nuk është aq detajist sa me vrejt kur e ka për shembull kur deri. Më beso, edhe të jetë detajist, mund të hajë në një grusht nga dhëndri. Ti të rregullosh lokët. Po, jo, edhe ti kujdes se mund të hash. A kam leje? Edhe ti kujdes, se mund të hash ndonjë tak kokës nga jo, nuset kur shkon rregullosh. Unë krijoj shumë afërmitet me. Meqense jemi tek fotografia, cila ka qenë një moment më i vështirë ose më i sikletshëm i jotin në fotografi që e mban mend në historinë e këtyre 6 viteve eksperiencë. Jo, Valon, unë shpesh harmonona mi bu klient, domethënë dasmor çiftet, unë ishim shumë rahat me mua. Amo kur ata nuk lirohen para meje, edhe unë e një vetën shumë keqë. E kom pas një rast kur ish me natyrë të bu fotografi edhe nusja në stop me, unë e kuptoj shumë që është me stres, dhe me thonë edhe përjetën që ato momente shumë emocione, po hiq nuk u liroj, kja bësha, apo adin në mënoj shumë e full, gjithë shka për me shti me kesh, edhe apet, në qërë kështë, edhe në stop era e keqë po vjenë, unë do isha me busu në mushmi në natyrën me parfum, në qëka. Të i kjo ka një moment i fështirë edhe kur dasmur dhe me thonë nuk njëhen shumë rahat edhe kur kanë shumë stres, më nona gjithë qysh mi bu që ata me përjetu që ato momentet më të bukra, po kur ata nuk njëhen rahat, aso nuk i një vetën rahat. E kështu që para, do me thonë para se me fillu setin fotografik, gjithë herë filloj veç me uliru me ta me bu, hajgare, pak ma shumë, tani dhe sot i bëj pajisit gati, dhe shta një 20 minuta, veç diskutoj me ta, tu i shti me kesh, tu i pyti qka, edhe ja, në sop, hajtë kështë po dashuruani që ta, adje të ishti me buaj gare që ata mundi sa marat. Donika, me gjenë se përmendën pjesën e tortës ngelli pik të pyes, qëfar u bëm atë dasme që s'kisht e tortë? Në fund, patën fotografi qifti me tortën apo spate? Po, unë të reguva në fillim, thashë që qifti vetëm valzoj edhe... Spati fotografi, në fund, spati fotografi me tortën, jo, me tortë spati fotografi, se tortja su e ardhë fare, po dasë mortë e preqin, se zakonisht është tek ne, do me thonë Kosovë, si të prejet torta, krejt dasë mortë qohen me shkuna për shpe. Gjitha ndaj është ashtu, ta siguroj edhe këtu. Edhe pret, s'kisht tortë edhe mbetën ato kështu që... është pa torte, po me qenë se ke valzimi, pasaj personili stafi, do me thonë të salës, u mundu në ashtu me alkohol edhe me bu me zjarë, me bu një zemër, diçka ma interesant, pasaj me smoke machine, do me thonë të bu apetim, që më smi ja kujtu shumë atë farë pjesën e tortës. Pak atë pjesën. Edhe ashtu mbeti. Mesajji për në fund është për gjithë të interesuarit, ata që duan të bëjnë dasma këtë periudhë, bleni librin se do ngelni pa tortë në dasmë në fund. Kështu që kujdes. Atër, Donika, unë të falemderoj zakonisht shumë që ishe pjesë emisionit Pastel në këtë pjesë partë emisionit për të ndarë me ne atë çfarë ti dhuron shoqërisë, ndoshta një lehtësim le të themi për gjithë shoqërinë, jo ndoshta, por besoj që 100% është një lehtësim për shoqërinë dhe uroj që të kemi përsëri në studio për të reja të tjera. Patjetër që po, jam një shumë rahat sot edhe mendoj se po pras më prapë herën tjetër. Kështu që faleminderit shumë për ftesën e juve. Faleminderit. Atër të dashë shikues, kjo ishte e që parë këshim përgaditur në këtë pjesë të partë emisionit Pastel. Do të shkojmë vetëm një hapësirë shkurtër publicitare dhe do të rikthejmë në një pjesë të dytë, ku kemi tëftuar drejtorin e ansamblit të këngve dhe valeve populore shqiptare, por kësaj radhe jo si drejtor, por si fituesi një çmimi, se për çfarë çmimi bëhet fjalë, më detajisht do të shikoni në pjesën e dytë, shu që vazhdoni qëndroni me ne.